njësia radhës është supërinë e sipërfaqes tregëndshe. Nëse ndalemi në secilin fjalë të titullit, shohim që në fakt secilin prej përkufizimit për supërinën sipërfaqen dhe për tregëndshin veç i di. Na kujtohet, në fakt i rikujtojmë edhe njëherë, supërinë e një sipërfaqeje quhet numri matës i asaj sipërfaqeje dhe supërina matet me njësi katrore. Sipërfaqe e një figure është pjesa e rrafshit e cila kufizohet prej vijës së figurës, kurse tregëndshi veç e dim gjithë që tregëndshi është shumë kënçi më i thjeshtë. Tek supërina e sipërfaqes tregëndshe, disa gjëra që do t'i përmendem janë gjëra që veç i dim, mirëpo disa gjëra tjera do t'i përgjithsojmë edhe me siguri diçka të re do të mësojmë. Supërina e sipërfaqes tregëndshe si njësohet kur i dim elementet caktuara të tregëndshit është në fakt tema edhe problemi me cilin do të mirëme në këtë njësi mësimore. Vizatojmë një tregëndsh, çfarë dashëm, emërtojmë kulmet e tregëndshit, dim që kulmet emërtojmë shkronja të mëdha, emërtojmë brinjet, e dini prej më herët që brinjet emërtohen në bazë të kulmit që gjendet përballë asaj brinje. Për shembull, kjo brinjë gjendet përballë kulmit A, kështu që do ta emërtojmë me A, brinja këtu gjendet përballë kulmit C, do ta emërtojmë me C, dhe brinja këtu gjendet përballë kulmit B, do ta emërtojmë me B. Sipërfaqja tregon se është, fakti që thamë edhe më herët, e gjithë pjesa e rrafshit që gjendet brenda tregëndshit së bashku me tregëndshin. Për të njësuar supërinën e sipërfaqes tregëndshe, deri tash kemi përdorur formulën ku supërina e sipërfaqes tregëndshe është e barabartë me gjysmën e prodhimit të një brinje të tij me lartësinë përkatëse. Na kujtohet kur kemi mësuar tregëndshin dhe elementet e tregëndshit, kemi përmendur lartësitë e tregëndshit, dhe kemi cekur që tregëndshi i ka 3 lartësi, ato është numri i brinjve të tregëndshit edhe numri i kulmeve. E dim lartësia është gjatësia që bie pingull nga kulmi në brinjen përballë dhe e dim që lartësia qëndron normal në brinjen përballë. Këtë lartësi do ta emërtojmë me HC për shkak që bie në brinjen C. Ngjashëm lartësinë që bie nga kulmi A në brinjen A do ta emërtojmë me HA, dhe lartësinë që bie nga kulmi B në brinjen B do ta emërtojmë me HB, dhe e dim që të tri lartësitë e tregëndshit kalojnë nëpër të njëjtën pikë. Atëherë, në bazë të asaj që e dim që supërina e sipërfaqes tregëndshe është sa gjysma e prodhimit të brinjes dhe lartësisë përkatëse, atëherë kemi formulat 1 e dyta, A herë lartësia që bie mbi brinjen A është HA, ose 1 e dyta, brinja B, gjatësia brinjes B herë gjatësia që e lartësisë që bie mbi brinjen B që është HB, ngjashëm C herë brinja gjatësia e brinjes C herë lartësia që bie mbi brinjen C që është HC. Nga përkufizimit që veç e dham, që supërina e sipërfaqes tregëndshe kur e dim gjatësinë e njërës brinj dhe lartësisë që bie mbi atë brinj është fakt sa gjysma e prodhimit të gjatësisë brinjes dhe lartësisë, na jep me kuptu që çdo tregëndsh që ka gjatësi të brinjes njëjtë dhe largesë përkatëse, në fakt dhe lartësi përkatëse të njëjtë mbi atë brinjë, do të ketë të njëjtën supërinë. Për shembull, nëse kemi një tregëndsh, marrim një tregëndsh çfarë dashëm, po emërtojmë prapë me A, B, C, po marrim një drejtë nëpër pikën C që është nëpër kulmin C që është paralele me brinjen AB. Atëherë lartësia
Nga kulmi C në brinjen AB është e njëjtë me largesën e këtyre dy drejzave paralele. Thonë, largesa e këtyre dy drejzave paralele njëkohësisht është edhe lartësia HC. Tash, nëse kulmin C e zhvendosim dikon tjetër në brinjë, në drejzën paralele që e kemi marrë, atëherë do ta fitojmë një trekëndsh tjetër. Fitojmë trekëndshin ABC1, por edhe ky trekëndsh, përderisa brinjen AB e ka të njëjtë me trekëndshin ABC, edhe lartësia e kulmit C1 është e njëjtë me lartësinë e kulmit, në fakt me lartësinë që bie nga kulmi C, atëherë trekëndshi ABC dhe trekëndshi ABC1 do ta kenë të njëjtën syprinë të sipërfaqes. Ngjashëm nëse marrim një pikë tjetër në drejtën paralele që e vizatuam. Pra, trekëndshi që e kemi fitu është trekëndsh që do ta ketë njëjtën syprinë sipërfaqes me të dy trekëndshat e mëhershëm, do më thonë edhe me trekëndshin ABC, edhe me trekëndshin ABC1. Nga formula që veç e përmendëm. Nga formula që është shënu, mund të vrejmë, në fakt mund të gjejmë edhe raportin në mes të brinjve dhe lartësive përkatëse të atyre brinjve. Në fakt, nga formula që veç e kemi, nëse këtë formulë anë për anë e shumëzojmë me 2, do të marrim 2S e barabart me A herë HA, barabart me B herë HB, barabart me C herë HC. Nëse marrim 2 nga 2 barazimet, do të marrim A HA e barabart me B herë HB, A herë HA e barabart me C herë HC, edhe B herë HB e barabart me C herë HC. Nëse brint i në fakt brint do të transformojmë një në anën të barazimit, kurse lartësit në anën tjetër të barazimit, do të marrë këto raporte. Do të kemi A thye për B, për derisa B-ja në anën e djathtë shumëzon, kur del në anën e majtë do të pjestoj në barazim. HB thye për HA. Në gjashëm do të kemi A thye për C e barabart me HC thye për HA, dhe nga barazimi i tretë do të kemi B thye për C e barabart me HC thye për HB. Për vreni që gjatësit e brinjve me gjatësit për kocët lartësive janë në proporcion të zhdrejt. Do më thonë, sa më e gjatë që tjetë brinja, aq më e shkurt do tjetë lartësia në krahasim me brinjen tjetër. Do më thonë, raporti i brinjve me raportin e lartësive është raporti i zhdrejt. Kështë njësimi i syprinës si përfaqes, kur dim brinjen dhe lartësin për kocët që bie mbi atë brinjë. Shohim si e njësojmë syprinën e sipërfaqes trekëndshe kur dihen gjatësitë e tre brinjve. Thonë, kur për trekëndshin ABC i dim gjatësitë e brinjve AB dhe C, nuk e dim lartësinë, atëherë syprinën e sipërfaqes trekëndshe do ta njësojmë përmes formulës që njihet si formula e Heronit dhe është e barabartë me rënjen katrore S herë S minus A, S minus B, S minus C, ku S, këtë rast e vogël, është gjysma e perimetrit, thonë P të dytat, e dini perimetri të rekënshit është shuma e gjatësive të brinjve, A plus B plus C, thyë për 2. Në gjashëm kemi edhe njësimin e syprinës së sipërfaqes të trekëndshit kur dihet rrezja e rrethit të brendashkruar në trekëndsh dhe gjysma perimetri. Më thonë, rastin kur dim R, që është rrezja e rrethit të brendashkruar, e dim çka është rrethi brendashkruar, është ai rreth që i takon brinjet e trekëndshit në
vetëm në një pikë. Dhe më thonë, brinjtë e trekëndshit janë tangjente të rrethit. Atëherë, syprina e sipërfaqes trekëndshe do të njësohet përmes formulës S e barabart me rrezja e rrethit të brenda shkruar here gjysma e perimetrit. Kur dihet rrezja e rrethit të jashta shkruar, në dim rrethi i jashta shkruar është ai rreth i cili ka lënë për tri kulmet e trekëndshit, të jashtë të shkruar. Dhe kur dim gjatësit e brinjve A, B dhe C, për vreni këtu kur dim gjatësit e brinjve, do të dim gjatësit e brinjve A, B, C, nuk e kemi të njëjtin rast si kur këtu që do të dim vetëm gjysmën e perimetrit. Atëherë, syprina, shënojmë që këto janë gjatësit e brinjve, atëherë syprina e sipërfaqes së trekëndshit do të jetë e barabartë me A herë B herë C thyë për 4R. Pa, kjo është një relacion që në e plidhjen mes të gjatësive të brinjve të trekëndshit, rrezës së rrethit të jashtë shkruar dhe syprinës së sipërfaqes së trekëndshit. Pa, kur ne i dim gjatësit e brinjve të trekëndshit, atëherë ne lirisht mundemi ose ndoshta më me lehtësi e njësojmë syprinën e sipërfaqes së trekëndshit përmes formulës së Heronit. Ta shënojmë që formula që veç e shënuam më herët quhet formula e Heronit. Një rast special i njësimit të syprinës së sipërfaqes është tek trekëndshi këndrejt. A kujtohet trekëndshi këndrejt është trekëndshi i cili e ka një kënd të drejtë. Brinjt e trekëndshit që mbyllin këndin e drejt quhen katete, zakonisht e shënojmë me AB, kurse brinja që ndodhet përballë këndit të drejt quhet hipotenuzë. Atëherë ne thamë që syprina e sipërfaqes së trekëndshit është e barabartë me gjysmën e gjatësisë së brinjës herë lartësisë që bie mbi atë brinjë ose lartësisë përkatëse. Nëse konsiderojmë B-n si brinjë që po e dim, këtë rast katetën, atëherë lartësia që bie mbi katete është e barabartë me gjatësinë e katetës tjetër. Do thonë, formula e merr formën 1 dyta A herë B. Në fakt, katetet shërbejnë si, në fakt, edhe janë lartësi përkatëse në njëra tjetërën. Do thonë, kateta A është lartësi që bjen në katetën B, kurse kateta B është lartësi që bjen mbi katetën A, kështu që formula për njësimin e syprinës së sipërfaqes së trekëndshit këndrejt është 1 dyta herë gjatësia e prodhimit të kateteve. Kaq sa i përket njësimit të syprinës së sipërfaqeve trekëndshe, disa shembuj konkret do t'i shohim në videot në vazhdim.